Pas ditën e djeshme është zhvilluar një takim me vajzat dhe gratë demokrate në Selim Blu të qytetit bregdetar, ku ishte pranishtme edhe deputetja Grida Duma. Ky zhvillim u paraprin nga një deklarat për shtypje katër bashkëkryetareve të Lidhjes Demokratike të Gruas Durrës. Referuar deklaratës, qëllimi i takimit ishte riorganizimi i degës si një shkelje e plot të statutit, duke cilësuar si një proces paralel, antistatutor, antidemokratik, që nuk mund të çbëj dot as strukturën dhe as kontributin e qindra zonjave demokrate, antare të LDG-s Durrës, dhe duke shtuar se çdo proces jashtë atij të zhvilluar në janar të vitit 2021 do të konsiderohej nul. Në përfundim të takimit, në përgjigje të deklaratës për shtyp të Lidhjes Demokratike të Gruas Durrës, zonja Duma u shpreh se nuk kishte dënjeni, duke mohuar që kryetaret aktuale të kësaj strukture në qytetin bregdetar të mos jenë njoftuar. Nuk kam dënjeni për këtë. Unë do të mirëprisja që zonjat, kushdo që të jenë, jo vetëm po të jenë kryetare të një strukture, por edhe antare të LDG-s, të vinë në takime, të thonë të gjitha kritikat që kanë, nuk ka asnjë shans mos të jenë lajmëruar, por nëse nuk kanë pasur dot mundësi të jenë të lajmëruara apo e marrin vesh nga mediat dhe nga dikush tjetër, janë të lira të kontaktojnë dhe të vinë të kontaktojnë me grupin e punës. Të gjitha sugjerimet që kanë, gjitha shqetësimet që kanë, le të ngrenë brenda strukturës tyre, janë aksionere dhe ato të kësaj strukture me kuotat që kanë. Po kështu nga Durrësi, deputetja Duma i ka bërë thirrje të nënshtrohen procesit zgjedhor kryetareve aktuale të kësaj strukture, duke dhënë garanci që ato do të votohen sipas meritës që kanë. Ti thonë mendimet e tyre dhe të ti nënshtrohen votës, sepse nëse zonja demokrate do t'i vlerësojnë, unë do t'i siguroj që ato do të votohen sipas meritës tyre.